Igor, të ditën më të ftohta kam shtymin që ikën. Emë në zhjithë shënë. Në kjo javë ishte ashtu, pasaj e në ditën ngrohtë, kemi pasaj në dërshanje të predit tjera të ftohta, po... Ma e kisha ikën. Ditëve që e mirë. Pak në ditëve që e mirë. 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 Në ditëve që e I dhe mund këtyre, për qaj u lag makina, u prish makina. Më kalohë që vërë një akë. Më ka arta uj ke rota. Pa një uj do kulloj. Një akë, më kalohë që vërë një akë. Si kanë qenë të ditë? Kërë qenë në shpi kulturë atë? Kërë shpi kulturë, kërë qenë aktivitetë. E si të është e qënë të si bi klarinetës? Ja, përshënë të vashënë të vashënë të vashënë të vashënë. Atërë, me pak po, ishe më të mlefë. Roboni më shumë për njëjtë. Mone e fermë. Ishe në afër vërëtate. Dhe për minisë të prezentoni të drimë, që zotë shpisë. Dhe që klarinetisti i fermë të vjetë. Do një jepin dorën dhe kjo është kërë që instalon që të fonte njëre dhe të një qënë dhe gota Bashme Bedriun do shovim që kërë qënë shpia zjetër Si jemi? Ka në fmitet vlaj Si jemi zemër? Mie? Kërë i vën atë kurorën sot e kokës të nga vidit vëzë kërë Po, pas e dorën e fort Ljerjani dhe Goca Vogel Ambra Zë këmi zë dojtëm po shirë të shokin të kërë ndodhë Bedriu e ka për të shpinë në një shtokën fermës atërë Po që kosh janë ato kolonat e hardive Dhe me thënë nuk ka pas As të mele Me kolonat e hardive ka qenë e gjithë shpia Kështu që në datë 21 mori kolpo dhe pasaj në datë 26 ra Me kolonat e hardive e bone shpinë Po që bone? Bone grot në fut Po që du bo grot në teme Shë që më rëjtë i zonë. Po është shpinë artiste, si kërë një artisti. Po prapo e ke bërë shpinë të mamë si artiste. I ke rakë kërë i netë dhe ngrejtë shpia më komë. Nga shpia vjetër ka ngellë vetëm kjo pjesë që ka qenë në nivelin. Pra po të shokë është të jemi gjithë në rëpirë dhe toka vetë ka erozion, për mbak nga e gardi aty. Edhe ka ngellë vetëm këto dy dhoma që me atë pesh atë shkuto të farë, përmbajnë vetë me këto dy trarët. Kështu që me Bedriun rënë dakord, nesër ka një takim me Narën, do të shikojmë nëse i konvenon para fabrikatit, dy kaqë që keni por si tju, për familjës janë dy korora, pra është dhe djali, do zbatojmë atë dëshirë. Nëse i konvenon që Narën dhe Roni ka dhe në bi 110 lejë, nga këto që keni thënë ju, ministratorë. Jo, jo, të rëzdojmë këto, dhe një donator themele dhe një donator, pra, ja kemi lënë dorë Bedriut si të dorë. Po për dimërin, kemi një këzirë në kontenjer që të shkojmë tani. Jo, nuk është qështje se në sjarugës. Që nuk është qështje para fabrikati apo tullash. Që është qështje që të kemi shpi më të mira, që të kemi shpi më të forta, që të kemi shpi antisismike dhe ato që ne do të ngrem i kanë gjitho parametra. Janë shumë komode. I përdor Amerika, do dhe janë Amerikanët që i përdorin. I përdor Gjermania, i përdorin vëndet tjera, kështu që nuk duhet me pas i denë që po u bo me laqë me tulla është më e fort. Fare. Që të jetë në e mjera? Fare. Do t'ja vërgojmë njëse modeli dhe Bedri, e shëqëron për njësën kjo?
Hajde, nisë erdhëm shpiton. Nisë erdhëm shpiton. Mirë se që. Ja ullu atë me përgjës. Në një zirë pa, ja? O mos u mërzit se do ta kapërzejmë të situatë. Mos u mërzit. Se ju falim ne, që ne kujtoni, ne qajnë në ne... Ullu, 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 dhe pa më nërkë, se në bëjë këllimu, unë ullu që ditë. Dhe ne qajnë në halë në ju. Ullu. Nëse ju pusim si kjerë, për vëllaj halët më obashë, i qajnë ose dhe që tjetë. Për që si kjerë, unë... Për të shi... Hajde, më hajde, hajde, ullu. Zdo dhe shpisë, ku vërë. Filian Urel, njerën punon të kë lokali që po shkenari, punon në kamarier, kështë që dhe ma familjen e ka, se zdojnë edhe më u ljargu nga në shpia. Kjo është vetëm i zgjidhje provizore, pra kryeministri na laj porosi që ku ka fëmijë të vegjël, që çadra nuk është komode, ne kemi porosi këto kontenierët. Zotëri mirë që kemi 200, pra familjet realisht që kanë fëmijë të vegjël dhe që nuk kanë një plan B, ke një afërt. Ndërkohë kemi fillu me porositë të kryeministit edhe pastrime e këture teritorë ku djenë ilaqet e reja. Po ti që jenë toktate dhe jetë tashmë në ilaqet urbanizuar, do të atësillim shpinë këtu, si që porositë të kryeministit. Ndërkohë që për tjerët, do t'i grupojmë, për shumë, baldush ku më thej që ke vlajnë, edhe kemi gjithi tokë zotë kryeministit dhe ato 50 familje më mirë me i sel me i vendë, sësa njënë Mustafa Koqë, njënë e fshatë tjere. Jo, po këtu sështë të rastë, se këtu janë... Janë bashkë, kështu që këtu thjesht në këto raste rindërtohet shtëpia aty ku ka qenë. Kurse në raste të tjera do t'i bëjmë bashkë, nuk do t'i pyesim shumë në kuptimin e mirë të fjalës, sepse është e mirë e tyre, edhe pa tjetër që do kenë shumë më tepër kushte të mira, do jenë më afër me njëri tjetërin, po jo thjesht për njëri tjetërin, po më afër me shërbimet, më afër me qerdhen, më afër me kopshtin, më afër me shkollën, më afër me qendrën shëndetësore, edhe jo nisu nga maja marit atje për të matë tensionin poshtë, apo kur ka nevoj për një urgjensë, lartë qoftë do të vi urgjensa dhe i majt marit, kurse aty e ke afër, apo fëmija i ke eja mjesë dhe mas dite për të shku në shkollë e për të këtë nga shkolla, ndërkohë që jo, toka atje i mbetet ati që e ka, është tokë bujësore, fermë, e vogël, me bakti e tjere tjere, letë shkoj i zoti punës të apunoj e të kthehet në shpi. Jo të shkoj gjithë shpia rrugve, se aty do rrinë baktit dhe majnë lidhë gjithë shpinë. Plus pas taj që kryohen dhe këto format e tjera, që më lidhen familjet, paguj një qoban, paguj një shumë, por nuk mund tjetë historia. Si do rrëve dhurat ata? Që sot e kërëmis nuk një intereson shumë, një intereson pjeta juj, që këtë dhe bëjmë. Normal, shumë falemnerit. Ne po ecim shumë shpejt me punët, edhe besoj që fillim pranverës, do më dhënë fundi marsit, fillim i prillit, me gjismet, me ndim e zotit, tani dhe gjë. Se kemi ndorë, po dhe që kemi ndorë i kemi, të fillojmë të montojmë shpireja. Për gotë të përqonë? Hapë më da. Kjo është për vetimune? Kjo është për të voglën fare? Ajo është për princeshë. Ha, tani qeshe dani, se kur më pej paduratën, më pej që i shtremët. Urdo. Kjo është për ty. Havi një shpirti shokën që ka të. Sa vjeshësh? Dhe bashkëm me jetë dhe më shëndet. I keni me jetë me shëndet, ka kene mojë? Kani me jetë. Dhe ju roqë e gëzoqë. Dhe të më jetë. Ma të e bërë aki dhe shti se jemi në punë. Ka pëj mjerë gëzoqë. Pa jemi në punë në një dhe aki dhe të pëndë shi. Në shkatoha me të aki mu. Me të katunarë të tironës nuk e kemi në aki në të mjetë. Në dimë me bërë akine. Në fond drejt. Në ka dhe shpirë të ti. Thoshte një... Miki... Babës tim, dhe pas, thoshte... Merakine i ta ishte andej nga jugu. Thoshte, merakine t'i azve, ne andej i lajmë gjama. Në duhi me tje.
A gjuj nuk është kur? Dhe jeri nga bo dhe e të një vetë gjambo. E, normal, normal. A tira në të vetë në gjithë gjithë gjithë? Si kadonarë që jam nga Tirana, mund t'i bira kisë tonë. A pra? E, se nuk kërë parë gjukohë. E pa, e pa. Javim dhe t'longu në frutave t'i jërë, se këta... Ne e tira si pe pibre t'i, se t'i e s'ko t'i t'i. Po që po pim t'i jërë? Jo, pe pibre t'i, ma jo si ne. Jo, mere këta, jo, lutëm, mere këta. Mere këta se ke t'u shërby gjithë jetën dhe t'shërbej dhe unë i erë t'u ullu. Mere jetë. T'u shërby gjithë jetën dhe t'shërbej dhe unë t'u i erë. Ur në, këte ma jeb muti i uj, hajde. U, kemi dhe qune vogël. Jep edhe këta. Së kam përkë. Në më qëpë qërë. Po jep. Kemi dhe t'u. Bukur. E më ti e dollon karotet i të mund do. Ja ti dollon karotet do të rritë. Do të rritë. Zuar me vitamina. Zuar... Ashtu të zoti u mori, se ti në ditë këshia që kemi u mori. Vazhdo i bi asaj, vazhdo i bi që kësaj më rofu, se përdo? I bi që ka? Ku e ke? Ke ku? Ku e ke? Do të ke vaj e ka mu? Ku? Je thashme, je thashme, pyta pare se t'vije. Kam gjon ke vlajta se nuk e merte zanatin qunë. Thu e kërmiz, pëse merte zanatin qunë? Që më the mu? Zanatin me mori se atë zanat vjegjish. Kushe thoshte? Kjo i bardi këtu. Ja, mono zot. Mi gjitha te ujdojra, mirë dhe zanat vjegjish, s'kam qenjë që? Mono zot. Pa tu dhe buris. Gjithërë të se ne bëjmë shaka. Edhe ato robë janë si gjithë tjerë. Po këtu të pak të këshu ftohtë së është... Ja, ja, mirë, falemnejtë shumë, shumë falemnejtë. Por të kalu këtë moment në vështirë. Drejtë është. Shumë shpejt do të... No, ne. Shumë shpejt do të hymë në shpinë e re. Ti beso dhe kontrolo. Jo, kemi besim. Ajo, qëka, gratë. Besojnë dhe kontrollojnë. Dakor? Ne burrat ose kontrollojmë dhe e afusin kot, ose vetëm besojmë dhe e afusin dhe kot. Dhe gralja më beso, kontrollojnë. Pra ne janë më të forta se ne ato. Burri e... I ke pati që rojnë më shumë se ne ato, i ke pati e për? Kama se ka herë nuk rënë, ja. Gratë dhe më shumë se burrë? Pa normal, ashtë. Si është ne ato, taj. E ne... Po do gjike shumë atë hiki pare grus, po... E ne uatë të shirë. Jo, po ma i notin mas? Ja, ja. Risi jeti apo jo? Jo, jo, s'ma i notin. Po t'ska klarinetit bodermo mas t'i. A, bravo. Që ne, nuk, s'pare për një zbun, për dhe, ose gratë e qisën dhe të. Këtu ju frynë erë ju ka shumë? Frynë erë. Edhe ati ke mund, erë e modhe kjo. Frynë erë. Në rrëndë të cajnë ato filisa dhe tu. Ajde, dojmë bjellim ka. Filon së tjene të shumë bjellës. Ajde. Padëm shumë dëme me studim për tëtë. Me qindra për. Në gjatë e rrëku për. Të pak të më patëm... Milishim më trasha drejë. Milishim më trasha drejë. Lam goje. Shumë falim derit. Bedrit, do bëjmë një fotografi që e kishtë me qef që të bëjmë një fotografi të gjithë. Edhe Lirane dhe Nusja edhe mund. Kemi këshu edhe kur të shkëve shpjareta dhe ema dyre. Foto, foto nga... Ajde artistu për parë. Foto nga... Foto nga campingu i të tyrum. Ajde nome. Ajde nome. Kjo është gjitha toka ju, e? Po. Kanë dhe vreshtin në poshë, që prandaj i kombinon më mirë të arithin shmi. Mirë pafshim, mos kruni, mos u lodhni, kino. Mirë pafshim. Zemra vogël, ha, ta shim do ta shim. Do se cola, se cola dhuratën. Mirë pafshim, pjesh mirë. Kingo, qiko ki, ja ko manko dhe mësuj që klej në edhem, gjo mu. A, në qikë. Po, jë themë. Kryetar, donë dhe grupi një foto, me që kanë të moshë. Futën e aty në mes të dyvet. A, bro, kemi qikë simetri. Afro unë i qikës, mblidhën i qikë. Mblidhën i qikë, a, është. Ajo goca thotë për i dit ta e kemi pas rekordin e kësaj, da një do qëjmë 3 orë. Montimin. Një jemi? Perfekt dhe. Fácil, é feio.